Komisioni i Fakultetit të Ndërtimtarisë dhe Arkitekturës në Universitetin e Prishtinës ka gjetur se projekti i spitalit të Ferizajt ka paraparë si përfaqet e objektit prej 24.000 metra shkatror, kurse objekti i ndërtuar tashmë i ka 2.000 metra katror më pak. Komisioni ka qeni informuar se ka pasur një ndryshime dhe gjatë realizimit të punimeve në hidroizolimin e bodrumit të spitalit, kurse nga inspektimet e hershme dhe gjatë gjithë verës, niveli ujit në brendësi të bodrumit, me thellësi prej 60 deri në 70 cm, ishte prezent dhe i pandryshueshëm. Madje në raportin e komisionit thuhet se detaje për një intervenim të tillë nuk ka as në protokolle ligjore e as në ditar ndërtimor. Në këtë raport gjithashtu thuhet se ekspertët e fakultetit të ndërtimtarisë lidhur me problematikën e hidroizolimit nuk ka mundur të kryej inspektime për shkak të pranisë permanente të ujrave. Devijime të tjera sipas këtij raporti del të jetë pllaka të cilat janë jo të rrafshta përgjatë sipërfaqes së tyre, po ashtu janë vërejtur edhe deformime të prerjeve tërthore në mes të hapësirave, si dhe në afërsi të lidhjeve me shtyllat. Përmes një përgjigje me shkrim për ATV, Ministria e Shëndetësisë ka konstatuar se në përgjithësi statika e objektit është e qëndrueshme dhe ka pranuar se ka shumë çka për të rregulluar. Kjo sipas zyrtarëve të ministrisë do të jetë pjesë e hapave që do të ndërmiren në të ardhmen. Gjithashtu në këtë dokument thuhet se nga matjet në mënyrë të rastësishme është vërejtur që pllakat nuk kanë trashësinë sipas projektit. Devijimet e evidentuara tek shtyllat kalojnë vlerat e normuara. Zëdhënësi i komunës së Ferizajt, Selim Arevsi, theksoi se komuna e Ferizajt nuk ka qenë njoftuar se çka po ndodh me projektin e spitalit. Fatkesisht e kemi theksuar edhe më herët se komuna e Ferizajt është neglizhuar totalisht se për këtë raporti dhe ne ende nuk kemi ndonjë raport zyrtar, domethënë ndonjë epilogun e këtij studimi se çfarë po bëhet me ndërtimin e spitalit të Ferizajt. Spitali i Ferizajt, gurthemeli i të cilit u vu në vitin 2018, ishte planifikuar të përfundonte për 600 ditë pune. Qeveria e Kosovës ka ndarë disa herë buxhet për këtë spital. Në vitin 2019, shuma ishte 2.691.000 euro, për vitin 2020, 2.383.000 euro, ndërsa për vitin 2021, 2.621.000 euro. Në vitin 2022 u nda 1.160.000 euro, por nga janari deri në qershor, asnjë cent nga ky buxhet nuk është shfrytëzuar.